të rëgo pak të vendimarjen për ta lënë Tiranën në asaj kohë. Vërtet njeriu kur largohet nga vendlindja gjithmonë ka arsye. Një pjesë arsyeve i kupton dhe me kalimin e kohës. Në ato vite kur largova unë ishte diçka, të themi, ishte një val largimesh, ndoshta vazhdon dhe sot, por në një formë tjetër. Edhe pjesa më e madhe e brezit tim nuk e shite mundësinë tjetër përveç se të shkonte në një qendër të Europës ose ndoshta edhe në Amerikë. Aha. Edhe ka qenë shkuar dhe më thonë që mund të shkoja në Francë, ku mbarova studimet dhe nisa punë dhe ngela këtu. Por sigurisht që Tirana dhe Shqipëria dhe Ballkani përgjithësi më mungojnë jashtë mase, ndaj ka lindur dhe kjo dëshirë dhe kjo nevojë për ta përçuar këtë nostalgji fal muzikës. Çfarë të bën kaq të lidhur me muzikën etno, me instrumentat shqiptare? Je në Francë, ke një jetë tani tashmë paralele, por nuk e harron muzikën tonë të vërtet. Çfarë mendon që është çelësi në këtë marrëdhënie kaq të veçantë që ke me etnomuzikologjinë? Besoj se mbi të gjitha është vlera e kësaj muzike. Është një muzikë që për mua është muzikë universale, e cila i të kalon hapësirën dhe kohën. Është pritur tema se mirë këtu në Francë, po edhe në vende të tjera ku kam pasur mundësinë ta luaj. Dhe besoj se vlerën e vërtetë e kupton kur nuk je aty brenda, kur je larg dhe shef me një tjetër mënyrë. Aq më tepër që un vi nga një familje që janë ruetur traditat e muzikës qytetare, të themi të Tiranës dhe të Shqipërisë mesme. Muzika e Tiranës mbetet unike, besoj. Më ndihmoi për ta kuptuar muzikën në të gjitha format e saj, por nuk më largoi nga thelbi, nga ajo që është shkolla e jetës, është ajo që mësohet në mënyrë natyrshme. Kitarën e ke tradhtuar disi, po them, se ke gjetur dashuri në instrumentat të tjerë, nga kitara, pastaj tek sharki, më korrigjo, ky tradhti ndjenjash dhe emocionesh mbetet e justifikuar, besoj. Po, unë e them, shpesh me shaka kur më pyesin tu në Francë, në fund koncertit, që instrumenti është, i them, është kitarë e shqiptarëve. Është vërtet, më thënë, një si motër, e jona në Balkan, e cila në të vërtet ka origjinën nga lindja e mesme dhe biles nga Azia qendrore, por në të vërtet kur je muzikant, besoj është më kollaj për të kaluar nga një zhanër në një zhanër tjetër. Nuk është më shumë se kam tradhuar, por më tepër duke qenë se këtu isha ndoshta i vetmi që merrem me këtë muzikë, ka pasur edhe më shumë të themi përçim me këtë, sesa po të bëja diçka tjetër, një zhanër që lëvrohet dhe bëhet ndoshta më mirë dhe siç mund ta bëj unë. Çfarë ke ndier nga publiku atje, nga të rinjt, ti jep edhe mësim, ka kuriozitet për instrumentat e Ballkanit, të Shqipërisë, ka një tërheqje vëmendje, janë skeptik, nuk e kanë njohur më përpara, më trego pak si francezët e kanë parë, e kanë njohur ose ndoshta s'kan pas një uri për instrumentat shqiptar. Po, kjo është pyetje shumë e mirë, ka shumë interes për Ballkanin përgjithësi, sepse quhet një pjesë e Europës, domethënë që ka ruajtur shumë më tepër tradita se pjesa tjetër e Europës, që është Bashkimi Evropian. Dhe kjo është për ne është një aset i jashtëzakonshëm që nuk duhet ta harrojmë kurrë. Ka interes aq më tepër që muzika, të cilën të themi unë jam thelluar më tepër, është ose muzika qytetare, e cila po ajo i ka rënë në të vërtetë nga Orienti, po është dhe muzika mistike. Dhe në këtë kuadër unë kam munduar, të paktën, sepse muzikat e Shqipërisë janë disa zhanre, sigurisht muzika polifonike, është muzika e veriu. Muzika që kam lëvruar dhe jam përpjekur ta prezantoj, e kam prezantuar si pjesë e kulturës së shqiptarëve me gjitha, duke qenë se këto këngët janë shqip, si pjesë e kulturës së Ballkanit, një tregë e caktuar etnokulturore dhe etnografike Evropës, po dhe si të themi një ull lidhse midis Evropës perëndimore, Ballkanit, të themi dhe lindjes mesme, dhe në këtë pikë ka pasur shumë interes sepse për shkak Franca është më tepër Europë qendrore, ndoshta Europë perëndimore më tepër. Dhe fakti që vinë disa meloditë, disa tingujt dhe disa ritme dhe një gjuhë që është ndryshme nga ato, aq më tepër i thua që kjo është pjesë e Evropës, është kultura e Evropës, ka pasur shumë interes, me të thënë vërtetë. Ndërkohë, nga ana tjetër, ne na bëhet zemra mal kur artistë si ju japin kontribut për te Shqipërisë, aq më tepër pastaj në universitete, mësimdhënie, krenari e jashtëzakonshme. Po si e ke parë ti atë çfarë bëjmë ne në Tiranë dhe në Shqipëri? A do duhet të bënim më shumë për të mbrojtur muzikën e vërtet shqiptare? Për fat disa prej tyre janë mbrojtur dhe mbrohen nga UNESCO, nga trashëgimitë kulturore, por a mendon që do duhet të punohet më shumë për ta mbajtur autentike muzikën tonë? Unë besoj se gjithmonë mund bëhet më shumë dhe më mirë, po besoj se bëhet goxha shumë. Fakti është që në Shqipëri ka shumë aktivitete ku muzika tradicionale, qoftë popullore, qoftë folklorike, qoftë mix vetë në pa dhe vërsohet. Për shumë, jo më larkë se para 10 ditësh isha i ftuar në Tiranë në festivalin e Res, po, ku gërshetohet shumë mirë muzika klasike, të themë moderne, me muzikën e traditës.
Dhe kam pasur raste të tjera ku janë ftuar në evente të tilla, besoj se kemi më tepër vlera se që ndoshta kemi kohë dhe dëshirë t'i evidentojmë. Besoj se është puna e secilit nga ne, juve si gazetarë, neve si muzikantë, po dhe publiku të ardhshëm, që vlerat që janë, vlerat që përçohen, që luvrohen, të cilat shpalosen në koncerte, të evidentohen sa më shumë dhe pse jo të publikohen, të hidhen në YouTube, të bëhen konferenca. Besoj se bëhen shumë gjëra të mira në Shqipëri. Edhe besoj dhe shpresoj shumë që edhe brezi i ri është duke u interesuar që mos ta humbi këtë vlerë dhe këtë kulturë. Tani do të bëj një pyetje si profesor. Thuhet her pas here që të rinë po largohen nga muzika etno, nga instrumentat. E ndjen këtë gjë apo je surprizuar nga studentët francezë që të njohin për shembull instrumenta dhe një kulturë që as nuk e kanë konceptuar, siç është ajo e Shqipërisë apo e Ballkanit? Ka një kurreshtje mes të rinëve apo edhe atje ka një tërheqje të tyre ndaj muzikës etno? Paktën për mendimin tim dhe majsta kam konstatuar, nuk besoj se të rinjt po largohen, të themi nga muzika tradicionale. Thjesht, të themi oferta muzikore është më e madhe sot siç ka qenë kur kam qenë më i ri para 20-25 vitesh. Kështu që ka më tepër mundësi për të dëgjuar muzikë nga më ndryshmet. Unë besoj se sa më shumë të ketë në treg një muzikë komerciale, të themi një muzikë e cila pak a shumë është e njëjta në të gjithë hotelet e botës nga New York deri në Kaliforni, aq më tepër një pjesë e njerëzve dhe një pjesë e rinisë e këtu në Francë është diçka e vërtet, kërkon një tingull original, kërkon një tingull të natyrshëm, kërkon një muzikë si shtemin e me shaka muzikë bio, një muzikë të thjesht, po një muzikë më të reale, jo një muzikë thjesht të bërë nga kompjuterin. Kjo besoj se është ky është një fenomen botëror, të paktën në Europë, po edhe në vende të tjera të botës, është rikthimi në origjinë dhe besoj me kalimin e kohës do të jetë edhe më evident. Ma përmendet Tironën dhe muzikën e Tironës, por nuk po mbaj me fanatizëm vetëm Tironën tënde. A ka pasur këngë, vepra që i ke tregu studenta apo dhe miqve atje që janë befasu francezët? Ka pasur ndonjë këngë që ke thënë Ermal, e kanë pritur shumë mirë? Po, do më thonë, gjithë muzikën, më thonë, që vjen nga trojët shqiptare, kam bërë pjesën nga Kosova dhe nga Maqedonia Veriut, është pritur shumë mirë, sepse Shqipja është një gjuhë shumë e bukur. Dhe kur përçohet mirë, ka shumë interes. Një ndër këngët për shkakun që është pritur shumë mirë, dhe në çdo koncert pothuajse e bëj, është Astaman o Trëndat Fili Çelës. Asa e bukur që është. Po, në fakt, kam parë dhëmë disa video nga disa artistë huaj që e luajnë her pasere. Jam shumë i lumtur që ka edhe kurishte interpretuar po nga ty. Është një këngë hit që bën namin, e thëmë kështu në jargonin popullor, apo? Po, është një këngë, është interesante, historia këngës është kompozuar në kohën e Lipasht të Pelenës, pra mbi 200 vjeçare, nga një muzikan nga Berati, cili quaj Mutësha i Beratit, i cili ku shkon në Sarajet a Lipashtës në Janin, kompozon këtë këngë. Kjo këngë, dhe më thënë, është interesante, unë e kam pashkan gjitur dhe me një pjesë të kënduar në gjuhë tjera dhe në arabisht, kemi kënduar me i kolegun tim, dhe duke qënë se është tipike melodie mesdhetare, që themi na i modi minor, përngjan shumë me muzikët e vendeve tjera të mesdhetit. Është një këngë tipike që kam lexuar në mediat sociale që në Shqipëri bëhet një luftë për të pranuar se cilës krajinë është dhe më përmendë Beratin dhe më bë qefi se kam parë shumë kompozitorë Beratit që i rikthehen historisë dhe thonë që po, një artist nga Berati e ka kompozuar. Di që në Shqipëri ka një luftë kush e ka bërë si këngë apo e cilës krajinë që është, por unë mendoj që këto janë diskutime që nuk vlen aq shumë se sa magjia e një këngë, ëh, fakti që kënga na bën bashk apo siç thua edhe ti ka çmendur francezët. Kjo duhet na bëjë të ndihemi akoma edhe më krenar. Shumë e vërtet, debati për origjinën është një debat shumë i thellë dhe nuk është gjëja më e rëndësishme origjina. Më e rëndësishme sigurisht që origjina ka rëndësinë e vet, është ajo që përçohet aktualisht, është sa jeton kjo traditë. Sepse njeriu ku kërkon të shkuarën, nganjëherë gjen dhe të ardhmen, kështu që aq për tepër ku flasim pastaj për ku flasim për Ballkanin, kanë lëvizur, kanë pasur takime. Ku flasim për Ballkanin, ka nisur nga një cepë, ka përfunduar në cepin tjetër, të gjitha këngët ballkanike thonë është e imja. E sa të bëjmë luftë të tretë botërore se kujt i përket këngës, më mirë na jepni një luftë shpirti, paqe dhe dashurie me një interpretim me sharki. Nuk e di nëse do të na falësh disa momente kënaqësie absolute, se unë e thash, e kisha më katë ndërryja për të biseduar, por ti je artist në instrumentin tënd, kështu që me shumë dashuri nga Tirana po të dëgjojmë sy e vesh jemi me ty. Shumë faleminderit për ta mbyllur këtë bisedë kaq të këndshme, një këngë që kam kompozuar para një muaji, e cila titullohet Lulet e Pranverës. Thank you.
Qelin e lule, shpyrë të urin, erdhe pran vera, për në sëri. Erdhe pran vera, lule e plan, shpyrë tim e nuk po dura në dat. Do takohemi nesër në orën 16. Faleminderit që ishit me mua. Kalofshi bukur.